të kemi menduar të dhe popunohet, që thrapim dheg që kërkon të regu i punës, që mbyllet me ciklin e partë të studimeve, 2 ose 3 vjetë, dhe i shërbem të regu të punës. Dhe më mund përmënd këtu shumë profesione që ka nevoj Besanin, më them, në sistemin bankar, në sistemin e IT-ve, të teknologjive të informacionit, më them, në sistemin shëndetësor, më them, specialist, profesionist, që të jenë në gjendje, të azëmë të futin teknologjit e reja në fushën e shëndetësis. Dhe këtu të shikojmë, pas 10 vjetësh, në qovë se fëmijit e rëmëve shkollojnë, do ndryshojë mënyrën e të konceptuarit të shoqërisë të këtyre të këti komunitetit. Të flasim nisur nga ato që kërkojmë nga fëmijët tanë, 6 orë të ullur në bankë, vetëm dëgjojnë dhe përgjigjen. Nuk ka një palestër në shkollë. Janë bërë fëmijë duke ngrohtë dhe ushqime shumë të shëndosh. Nuk ka një palestër ku të stërvitet fëmija, të pak të një orë ketë një argëtim, sepse 6 orë mësimi dhe pjesën i duke kaluar ullë para kompjuterit, ta që kemi bërë robotër të gjithë gjëja. Ne kemi shumë arsimi në arsimi para shkollarë, një kopshë, e cila është baza që ne mos të kemi pas ose diskriminime apo probleme në arsimin që shumë në vjeqar. Ndërsa nga drejtori arsimore, unë kam një urdhëres që duhet pa tjetër të kemë 30 fëmijë në grupë se nuk hape grupi, ndërkohë tek standardet unë kam 3 m² për një fëmijë. Ne nuk kemi akoma informacion të sakt pak të për qarkun e Elbasanit në lidhje me shëndetin mendor. Ku duhet të dërhym? Dhe unë nëse do përmëndja fjallën pabarazi, do të përmëndja e tek aksesi, ne si shëgjëri, ku flasë shëgjëri, ne si qytetarë, fshatarë, ku do që jetojmë, ne nuk kemi akoma akses. Ne duhet mjekun e familës të përfokësërojë, se pos që mjeku i familës nivellit maksimal, a i është si punat të qonë, nësi punat të trafik të qonë dhe të nga buar, dhe ajde birë dhe qarku nazës e para. E dyta pikë shumë rënsishme që nuk e zirë këtë avodin, është ribursimi laqën. Besani ka një problem shumë akut për i vitesh që ka lehet cilat vidjen dhe e ka tënë kanceros, dhe është alarmante, nuk është problem që ajde të presë. Duhet zinë dhe se melë problemin, edukimin shëndetësor të fëmive duke filluar që kur është të kopësht. Edhe mendoj që qalon. Është sensibilizimi i komunitetit, është edukimi shëndetësor i komunitetit. Shëndetësi do të thotë, në fillim do të thotë parandalim dhe pasaj kurima. Ne shkojmë ke kurimit dhe kemi gjithë të kosto që thotë edhe inxinjeri që janë kosto për qytetarin po dhe për shoqërinë. Ne shkojmë me grua me kancer gjiri, kur ajo është në fazë të fundit fare, e operojmë dhe nuk arrim të rehabilitojmë. Pse mos bëjmë ne si shëndetësi për para të bëjmë prevenimin, pra të bëjmë depistimin. E këtë e bërë mjeku i familjes, këtë e bërë një sistemi bazë shëndetësore, duhet rrisim shumë, po të atimi këshumë, përgjegjësinë e personelit shëndetësor, pikërisht që ta bëja i fushatën sensibilizuese dhe depistimin e parë për të persona. Qëfar ndodhë, nëse ka i dhunë familje, do thë që ka dhe i dhunues. Nëse nuk fokusohemi tek emancipimi i burrave, nuk fokusohemi ke dërgjësimi i tyre që aje që po bëhet është gabim, duke filluar që nga bankat e shkollës, duke thënë fëmijëve që dhuna është diçka e gabuar, unë besoj që mund të shmangë shumë nga pasojat e kësaj.